Mbani frymën! Erdi momenti i Black Friday, momenti i shumë pritur që sjellin ulje të jashtëzakonshme që mezi e keni pritur gjithë vitin. Tashmë vjen Black Friday dhe fillimisht super uljet shpërthejnë në Club 5. Nëse je antar i kartës Club 5, do kesh mundësi të marrësh super ulje deri në 70% dhe do keni edhe 5% ulje ekstra për produktet më të dëshiruar nga ju. Dhe gjithashtu, nëse nuk je antar, është më e mira tani të bëhesh, sepse do merrni ulje të jashtëzakonshme. Festa fillon tani, kuleta do ju falenderoj, po ashtu dhe miqtë tuaj dhe të afërmit tuaj, sepse do merrni produkte të jashtëzakonshme. Jeni shoh nga afër. Dhe ja ku jemi gati për të shpërthyer ofertat e Black Friday për ju që jeni antar i kartës Club 5. Për ju që s'jeni, është mundësia më e mirë për të bërë tani me një shifër simbolike. Do keni mundësi të merrni edhe një surprizë. Ndaj është momenti për të bërë tani, pyesni operatorët tanë. Mundësia më e mirë për të përfituar një zierës vezësh nga linja Delimano, që zien 7 koka vezë njëkohësisht për ta nisur ditën plot energji dhe proteina, me super ulje 60% për ta marrë me një çmim të pabesueshëm 1590 lek. Dhe nga Delimano, zierësi i vezëve, shkojmë tek seti i enëve që ju duhet patjetër në shtëpi. Click and Space, pra klikon dhe krijon super hapësira në shtëpi. Edhe për ju që s'keni dollape të mëdha, është mundësia më e mirë, sepse me anë të këtij bishti inovativ do keni mundësi të ktheni çdo tigan, çdo tenxhere e thellë apo për të bërë salca, ta ktheni në hapësirë që vendoset shumë kollaj kudo që ti dëshiron. Po ashtu keni mundësinë të merrni edhe bishtat shtesë, një super mundësi për ta marrë në këtë ofertë të Black Friday me plot 50% dhe do keni edhe 5% ulje për klientët që janë antarë të kartës Club 5 apo bëhen tani rishtas me një çmim të jashtëzakonshëm 4750 lek. Dhe nga ushqimi, si mos shkoj mendja tek një stërvitje e mirë, një stërvitje e mirë që ka nevojë të bëhet me Airbike. Airbike është pajisja jonë inovative që bën ushtrime duke imituar dhe notin, bën lëvizje të gjithë trupit, të kofshëve, të krahëve. Dhe është mundësia më e mirë për ta marrë me një super ofertë nga vlerë reale 29.990 lek, për sa do thoni ju, për vetëm 17.090 lek. Jemi tek stërvitja, tek ushqyerja e mirë përsëri. Jemi tek pajisja e jonë e re inovative Nutri-Life, me plot ulje dhe kjo, me plot 50% ulje dhe 5% ulje ekstra, një super blender që ju duhet patjetër për shtëpinë tënde ta marrësh në vlerën 4750 lek. Kombinati ushqimor dhe për frutat thata. Është mundësia më e mirë për të përfituar tani. Ndaj, telefononi patjetër tek numri i poshënuar. Na vizitoni në dyqanet tona anembanë Shqipërisë dhe në faqen tonë në internet topshop.al. Black Friday nuk është një ditë, as dy ditë. Është një gjendje, është një vibe dhe lëre vibe-in të shpërthej tani për ju. Oferta më e mirë, përfitoni tani.